Pa të gjoni zotin Malish. Urdhë. Të gjoni zotin Malish. Urdhë zotin Malish. Kur më emëruan këtu kryetar komune, nuk mund të them se u gëzo. Më shumë do të më pëlqente një punë në prefekturë. Tani që do ndajemi, më vjen shumë keq. Do largohem. Urdhri ministrit ka ardhur në prefekturë. Po unë do të jem këtu edhe 5-6 muaj. Mu lut vet prefekti. Ashtu i ka ca punë. U a thash këtë që të gëzohen ata që s'më duan, e të hidhrohen ata që më duan. Keq na vjen, po me që është fjala për përpjet, të qoftë mbarë e mos na harro. Nuk ju harroj. Jam munduar të bëj mirë. Po edhe në kam dënuar njëri. Ta dini se nuk i ka dënuar Maliqi. Po Ligji. Ashtu, ashtu, ashtu. Dhe Ligjin e kanë nxjerrë qeveria. Fjalën e vend, nuk kemi asnjë ankesë, na vret Zoti. Ashtu vërtet, na vret Zoti. Po Ligji, Zoti Maliq, është si puna e këtij shkopit. Ja Ligji. Ja dhe Maliqi. Ligji në dorën e Maliqit mund të jetë kështu. Mund të jetë kështu. Në shkop është i drejtë, se ka ca me gunga që... Unë nuk jam gata. Ju më njini, jo. So su në thash për ty edhe, e thash për ata maligjrit e tjerë. Me besë më jemi. Do bëjmë dhe një shaka më shumë. Ashtu, ashtu. Se merë njëri për keqë. Unë do mundojmë të bëjmë mirë. Si këtu, si aty ku do shkoj. Të mirat bërë, si ke bërë e qofsh me ndërë. Qofsh me ndërë e me shëndetë, o zoti Maliq. Se punë të qeverisë janë të rënda. Nuk e kuptojmë do të nele. Ja më merë mua. Po qëfar jam? Një sopë dru, një gdhë. Lumë si golja që e di qështë. Si të bëjmë ne të tjerët që nuk e dim. Sa njëre sa zbuk nuk duan. Ve du të grinë me qeverinë. Njeri u do grinë, se po nuk u grinë nuk është njeri.